Vidi ta, kam atigore para se alcanzoi, ku ta pisho e qitja pak limon, për hajt të të mosi. Apo ma thosh me mu. Për kajt jeti? Une i shurlupit. Shurlupit? A psa të katon? Êshtë shot i katumi ta, mushtaj. Shka? Shot i katumi ta. Jo, jo. Ja si ma lukdat. Se? Jo bren, me shkunen në katon, ha? Jo, për bën që këna prit mu është djegë në shërë që farë, hetë që më qofës, hetë mo. Qërë, kom tomël, kom bëllica, kom gjëtë, të kinon që i kom e të njërë tomël. Osë, më interesa, qëm të shku në të tyra, apënin. Hajde. Në me? Qëm. Apo që. Apënin, qëm të të qëm. Struik e shpoq, bre. Edhe? O, po tut nga bre buqe, bre. Po pëse se nëzërsh altin ti armatosun? Po qysh bre buqe altin, po o të të qeqis bja që dhoj bash në vesh. Po e gjunë në kom e gjunë. Po qysh në kom, kom që kanë faj vesh, që kanë pas faja buqe, bre. O, ku. Ku për mu? O, shka me bo bre buqe. Hes, qa ti me bo, hajde. Po do të me shku në detyr. Ja, ti sot në detyr s'ki me shku heq. E shka me bo? Po qëtash po qëjt e hoxha me ta prej tutën se këpërt kë këtë tutë. Po, hes. Me bo bo me na dolla pet? Hajde bre ti vraje në dolla pet, vraje. Mire ki. Hajde. Hajde. Shumë të pas nga tu!